Presidenti Stevo Pendarovski u dërgoj sot një mesazh qytetarëve të Republikës së Maqedonisë së Veriut në lidhje me mbrojtjen dhe përballjen me pasojat e përhapjes së COVID-19. Në fjalimin e tij, presidenti Pendarovski thotë se vetizolimi është parandalimi më i mirë kundër virusit dhe bën thirrje për të ndihmuar të sëmurëve dhe më të moshuarve. E di që çdo ditë jeni të mbi ngarkuar me informata dhe konferenca për shtyp për përhapjen e epidemisë dhe plotësisht e kuptoj frikën për shëndetin e juaj dhe shëndetin e të afërmve të juaj. E kuptoj edhe shqetësimin e juaj nga lajmet jo të mira, si dhe zgjerimin e masave restriktive. Edhe unë i kam dëgjuar, nuk e di sa herë thirrjet nga kompetentët që të rrim në shtëpi dhe të ikim kontaktit fizik me rrethin. Megjithatë, duhet të respektojmë për gjithë këtë arsye të madhe, theksoi Pendarovski në fjalim. Në 20 vitet e kaluara kemi kaluar në për shumë gjëra të vështira, por të jemi sinqert, kështu armiku vdekjeprurës deri tani nuk kemi pasur. Para ca ditëve për herë të parë vendosëm gjendje të jashtëzakonshme, ndërsa pardje, gjithashtu për herë të parë, orë policore në tërë territorin, ku policia dhe ushtria i kontrollojnë hyrje dhe daljet në të gjithë vendbanimet, tha Pendarovski. Siç theksoi, mjekët, infermierët, ushtarët, policët dhe vullnetarët janë çdo ditë në punë. Në mirëmbajtjen stabile të sistemit kontribut të madh japin edhe të punësuarit në tregti, transport, veprimtari shërbyese, të cilët edhe për skaj situatës kritike qëndrojnë në vendet e tyre të punës, përfundoi shefi i shtetit Pendarovski. Pendarovski tha se përderisa e gjithë bota është në kërkim të vaksinës dhe ilaçit, vetë izolimi është parandalimi më i mirë kundër virusit. E di se e keni të vështirë, por patjetër t'i mbrojmë jetët tona dhe t'ju ndihmojmë të pamundurve dhe më të moshuarve. Nuk kemi tjetër opsion këtë periudhë, vetëm se të mbahemi. Ju lutem, mos ju bjerë morali, të gjithë së bashku do t'ja dalim.